Sekretari Amerikan i shtetit Mike Pompeo zbuloi se presidenti Donald Trump dhe lideri supremi Koreës së Veriut Kim Jong-un do takohen së shpejti. Takimi do zhvillohet në një vend në Azi, por krye diplomati Amerikan nuk dha më shumë detaje. Pompeo tha se tashmë ka dërguar një ekip në lindjen e largët për përgatitjen e këtij samiti midis dy liderve. Unë mendoj se do të kemi një summit në fund të muajit. Ky është plani. Kjo është ajo që koreanët veriorët kanë rënë dakord. Shpresoj se do të jetë një hap i rëndësishëm dhe i mëtejshëm drejt rrugës jo vetëm për denuklearizimin e gatishullit, por një të ardhme më të ndritur për popullin e Koresë së Veriut. Sipas sekretarit amerikan të shtetit Kim Jong-un i ka garantuar Amerikës se është i gatshëm për denuklearizimin. Samiti i parë mes dy liderëve u zhvillua në Singapur në verën e vitit të shkuar.